Me numrin tatë që ke pas, edhe me numër 3. Ja pra, ky është Miri që po kërkon punë. Që regjistron emrin Artan Kola në Kllapa Fansi Miri. Vajza më e mirë. Mund ta hapësh një numër edhe me emrin Llaqi Budallefa. Bravo Miri. Ja, ja pra, një nga viktimat e tuja po qesh, e kupton ti ça bëhet. E kupton ça bëhet. Llaqi. Ti se mendon. Shko gjene puna në emrin, futu jera në emrin. Llaqi. Shko, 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 shko se ka për traf Llaqi. Me mu s'ke punë, nuk të punësoj dot më. Aq ishte. Shko fut atje se po bëjnë sherr atje. Se janë femra, oh, po bëjnë dy femra sherr aty. Shko se je mjeshtri i këtyre gjërave. Kam lon Baby G atje. Baby G. Është Kam lon Baby G atje. Është snajperi. Unë do jem gjithani. Snajperi jo. Snajperi. E, po, ore nuk jam gjithane unë. Oh, atje kam lon Baby G. Shive, shive, një gjohe. Iku dhe Baby G. Një gjohe, një gjohe. Iku dhe Baby G. Një gjohe. Qef tik të Stelina në fillim, po iku Baby G. Iku Baby G. Një gjohe, një gjohe, shive. Po, po. Po. Po, po. Ja, iku Juela. Që si do të zohet, do të zohet. Juela është zohet. 1, 2, 3, hop, fam. Juela Ke veni prap. E di vetë Juela. Edhe e forta është, e di kush e forta. Mi që është Baby G, po është edhe Ina, janë të dyja. Pa, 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 pa. Oh, u. Po pse, po prandaj kam investuar. Që do bëj unë? Është investim ai? A, pra. Këtë javë Ti mi di meritat. E ke javë. Ti mi di meritat. E, këtë javë ke bo pushim këtë javë. Bravo! Tashi, tashi, mos u kënaqni me ato, po merrni Brikenë dhe Mateon të shohin se çfarë duhet bëjnë. Nuk i mund dega. Se shif çfarë do të bëjnë. E, shiqy që shohin çfarë do bëjnë. O Kibo, sa janë aty? Dy. A shef se janë tre. A shef në i zog afër aty që po i përgjo? A janë ty shiva, a Kibo? Puthe Kibo! Puthe Kibo! Kujdes! Kujdes dyshin! Puthe, bravo Kimbo, bje dorën. Je i vëmendshëm. Ua, sa gjë e bukur. Ua, sa gjë e bukur. Ua, sa gjë e bukur. Hyn e del, sa gjë e bukur. Hyn e del. O sa gjë e bukur. Hyn e del një Spiro, një Vangjel. Hajde. Ika atje mrena. Mrena shpejt. Shko dhe ti atje. Merr pjesë atje. Hajde. Inshallah si të menu që jam të menu unë. Ku, ku? Mani më ej! Që që e afru i dhnu? Jo se se më trep. Që, hajtë me vish pak. Që më largojnë tani. O jo, bre, jo, heq. Heq. U i dhnur. Që. Këtë do t'jetë mashkulli, këti. Që. Që, kjo, tak, tak. Tu ik, që tu ik. A, që. U i dhnu, u i dhnu. U prish dashuria. S'jam këtu. S'jam këtu. Kishin e sorë prej zerë. Shivi, shif, kishin e sorë, kanë e sorë zezë. Jenë i dhnu. Jo, kanë e sorë zezë aty. Jenë i dhnu. Kanë e sorë zezë aty Tani, afër. bërë dhe folje ti, u i dhnun. A kanë e sorë zezë aty afër? Po jo, shyqyr, jam bon. Ja, ka sorë shifër, jo, s'pas ka sorë fare. Sa erdhe ti, o tan? Sa erdhe ti? Ato, ja, po normal që do, e, jo, po do afrohen, do largohen, po kjo është jeta. Shif, shif, dy pluma aty, ama shif. Dy pluma po putheshin, po s'ka sorë zezë aty afër. Ka shpejt. Ua, Që ka jeshile më duket. Që ka jeshile. Për 5 minuta, do rrim këtu ta shohim. Brenda, brenda. Hajde futu. Ja pra ishe sigër. E shef që kanë turp. Janë të turpshëm. Opa, opa. Janë të turpshëm. Prit se u prish Janë të muhabeti, u turpshëm. prish. Duhet U prish Do muhabeti marrë atje. unë bondin, thoja. U prish muhabeti. Janë të turpshëm. Hajde. Shkëm që në derë, një U turp. prish muhabeti atje jashtë. I nxori Ina të dyja jashtë. A kishte gjë sorë? Po, ka që fort pas ka qenë kjo Ina e të mërshme. Që. Ose li, Bravo Ina, bravo. ose li. Kishe në një sorë aty afër?